Faleminderit që po qëndroni me Era Verta. Ne në studio kemi dy gazetarët tonë që kanë dhënë edhe më shumë energji pozitive emisionit. Ata janë bashkuar ekipit të shtatë para disa muajve. Pra, bëhet fjalë për Auroren dhe Bertën. Me materialet e tyre të veçanta dhe punën e paloshme, ata na kanë bërë të kuptojmë pasionin dhe përkushtimin që sjellin çdo ditë. Të dashura, si jeni? Mirë, Alda, faleminderit shumë. Faleminderit që jeni në studio me mua. Faleminderit. Tregoj se tash pak ndrysh tash emocione. Na foli se edhe intervista apo për këtë nuk jam shumë i intervistuar, jam shumë i intervistuar të tjerë. Kështu që është pak i vështirë cikleti tjetër. Na tregoni pak për sa stres, sa lodhje ka kanë kjo sezon për ju. Unë me tregu drejtën, për mu që kjo verë ki që qero kanë. Kri që se? Jam knash maksimum e që do mësë me intervistat. I kishë ju, a? I kam shiu maksimum, po edhe kam su shumë pe tynav, edhe që kam e kohen vera ma e mirë për mu po më dokës. Në është ta që eksperiencë e rje dhe gazetaria nuk e di pëse nuk po vinë njerëz në gazetarisë. Se të vëlqen shumë. Si do mësë verës. Exakt, ka lezetin e bashkë, po të jetë ashe. Vera o kanë eksperiencë shumë e mirë, kena mësu shumë sene të reja, kena njëftu shumë njerëz, shumë karakteret të reja, dhe kena mësu shumë me tonë drejten, të rejnatë në kanë mjaft të lezet shumë, te i për kena kalu mire dhe me ty jemi knaqë. O, faleminderit, edhe njëm knaqë materialet e tuja. Se ekip kemi qenë shumë të mirë edhe kemi arritë. Njo që a kena doshtë, e kena arritë. Edhe e kena arritë me sjellë energji pozitive që kanë pas nevoj njerëzit gjatë verës. Besoj që e kena arritë me i disponu njerëzit edhe ju ndoshëm të knaqën. Exakt. Në drego pak si ko kemë përvoja në teren. Me pak fjallë përvoja në teren të mësoj shumë. Se ti qysh, mësoj shumë për njerëzve që jetu në vendë ndryshme edhe që ma herët nuk ke mujtë me i po që të sana të në po kërë shumë njërë për mu, edhe kom su shumë për që aty në njerëzën ashta, onë ju kom bë pytje po përgjigjet e ty në, dhe nuk i kom lënë vesh për shikus, po edhe për vetën. I kom të gju me pëllot vëmendja, edhe që kom su shumë gjatë punës në teren, edhe që menoj që është mbëlsira e televizionit të tereni. Super. Po shovem një story të në teren, që po kënë shumë virale në vakt. Po, për mu kanë shenë këti intervistat, dve shanta, po këtë intervjist e kësha specifiku si ma të veçantë, nështëta që ka qenë pak ma ndryshe, ka qenë vajza Line Hetemi nga Danimarka, që është martu me një shqiptarën nga Presheva, e që ajo full shumë një shqip edhe që kjo ka qeni plus pak ma i mirë dhe që njerëzit kam pas shumë komente pozitive që mund ka knoqë shumë. Ishte, edhe kja ishte tip shumë pozitiv. Shumë e lezeqme ka qenë edhe kome majtë ashtu menë shumë gjatë, edhe po. Ta kolla një energjit mija. Po t'i bërta një material që t'ka për qytit në është ta ma shumë që t'i kryu. Zafënisht që shta dhe Aurora, tereni është pjesa ma e mirë e gazetaris, edhe kena kalu t'i për mirë në gjithë të teren. A, ja ku kena një story. Kej story t'i kom post mira dhe shumë interesante, po një që e kom bo me shumë qef, është kja futbolistja Adelina, që është mërgjimtare, jetë në Gjermani, edhe na, këto në Kosovë, në sytoni në amë su gjithë kur përmenët futbole, me pavis djemë. Edhe kjo më ka bojnë shumë përshtypje se si qikë futbolisë edhe plus mënyra unike që shëllun futbolin me taka, edhe kure kom po, me njëherë një mundu me kontaktu me të edhe kjo më ka pritë të i për mirë. Super. Edhe ka pëlqysh shumë puna që e bojmë, edhe pse ju njerëz e kam pi shumë interesant, shumë e ka ndosh këtë storja, edhe ma shumë u kanë për një mesaj për qikat, se na mundemi me bëtë gjithë shka. Exakt, ta ma mundemi me bëtë gjithë shka. Ja, po kanë një story shumë e bukur. Të dyja kanë një story shumë e bukur, në fakt. Po. Si ka kanë përvoje edhe me njerëzit e ndryshme, për shumë se kanë marë kërë ki pytë për me bëtë intervista, ka kanë na i rast i fështirë në shta, ose tonë kanë kanë pozitiva në përgjësi? Qëre, zakonesh në gazetari gjithmonë janë ato dështimet, po nuk i këqyre. Edhe pëse në këtë verë, gjithëherë nga kam pritë shumë mirë, me pozitivitet njerës. Asë njëherë nuk ka pas që nga kam thonë një ose. Kërës që për që ata po thonë më ka në eksperiencë mjaftë e mirë. Edhe jena knoqë me njerës dhe zakonesh kur kena shku në për terena, me ndonjët më shumë nga kam këshilu. Edhe kena marë me njëherë shilat e ty në parasysh. Edhe kemi thonë, në është ta ka mirë. Shumë shumë mirë, Aurora, po ti, me mërgjimtarët si ke i kalu? Me mërgjimtarët edhe në kështë të i specifiku pak ma shumë, se në është ta që është vera dhe ata janë pika kryesore e verës, e që mas shumë të e kom pas lartë me ata me u qasë,
edhe që kanë pranu me qef shumë të madhë, nështë ta ma shumë se na këtë, si kanë pas me të regu diçka dhe që e kom vrej që ata na dujnë shumë, nështë ta edhe na i dujnë shumë, e vërtit, amo sa po na dujnë që na ta, unë e kom kuptu vëqët virë, edhe që e në kohen shumë të gjatë shumë krejtë, edhe s'kisha mujtë me dalu na i njo se me krejtë jom knoqë. Një knoqë, super. Po, mërgjim tartë jom kanë pjesa me mirë, se të qysh vera, na veri ke mërgjim tartë. Jo për një energji tjetër vani. Na kam prit te për mirë edhe shumica jo në gëzu që po i presim edhe na, se na të hyjate. Sila e shumat me kalu, pa i pyta dhe do na kam prit te për mirë. Ka qenë edhe ajo pjesa pak negative, po jo, si kemë. Në kritikë është normale, veç në televizion është normale me pas ata kritikat, por një më stanë prej tynë dhe. Po, që absolut. Ashtë krejt okej. Me rëndësi nive në kam full me qa, vëlla edhe. Po, në kemi kësira në të cian. Perfekt, perfekt. Du me ju pyt pak për pjesën, tash jini vojzat reja. Kja përvojëri për jo, në televizion. A ju ka bo me dash televizioni ma shumë? Na, kur kemi arë fillim, kemi mendu që të reni nuk është nuk në ka pëlqyën fillim, sidomos voksat. Po, voksat, kemi mendu që është keq, është me ndalë njerëz ose diçka. Po tash, kejt jeni me një mendim tjetër, se në pëlqyën ma shumë të terene. Jo në studio, se terene në pëlqyën tash ma shumë, atëher jo. Kejt në ka ndruaj pjesa që kemi mendu. Pani, du të përru një eksperienca të reja. Po, edhe nëse nuk e kemi qipë në shtë në fillim. Ta jepat një mrapa e kuptan që çdo eksperiencë është e mirë, të mësën shumë. Super, na kemi mësu shumë. Pa ti, Aurora? Unë e kom dash gjithë gazetarim, shkaku që ti ki ndorën të anë, mi ju tregu njerëzve, di shka me shpallos për publikun me pa shumë sene, po edhe unë njëjtë si Berta, këjna ardhë bashkë, dhjët, dhe gjithë këra minu që të rini nuk është pjesë e mirë, e që këtë kontra nga dolja dojna shumë edhe me nëzis presëm, e si do mos këtë dolja bashkë, e kalojna një ditë shumë mirë. Po, kësha mujtë me thonë që mu më kanë ndryshu si me ndem, nga zëtari është që unë kërë s'ko menu që ka me ka një profesion më i mire, e që thonë pëse njerës të tjerë nuk janë gazetarë. Ata thotë me konë. Nuk një apushma një tonë me me kërë në bëjnë. Nga me i bëjnë që të bëjnë gazetarë. Edhe profesionet të tynës janë shumë mira, që të është më mirë. Mordë dhej, që. Ti do më konë si gazetarë, do më i mushma një tjerë për mordë dhe në këtë. Po, hajtë nëse kënojshme. Jo që lukrejt dhe ekipi mirë, kuptohet. Si familje, në fakt, edhe ta jep edhe mondjesine, mjë mos me përqy vendin që punan, nështë edhe nuk... E këna pos edhe fotin me punu me njarë shumë të mirë ekipin, e këna pos ti për të mirë, shumë që nërmar, nështë ta që ata na u do këtë mirë. Veks, veks. Aurora, Berta, ka që kishim intervjistën për satë. Faleminderit. Faleminderit shumë për josh, është jova shumë besete. Juraj shumë shumë sukseset e dyjave, keni bo një punë të mrekullueshme gjatë këtë verës, sinqerisht me storit që ju vetëm që kanë dhënë shumë, po e kanë hyrë shumë emisionin. Faleminderit Alba dhe prej teje, se ti e kanë qërshia emisionet, jemi knasë shumë me ty, dhe besoj që që kemi dashë, që kemi arritë krejtë bashkë, besoj që edhe vitet e tjera... Tash kisme tash në shola prapë edhe jërë bashkë. Faleminderit Alba shumë, dhe që shta Birta këtë qenë qërshia, dhe që kemi kalu shumë i kejtë këto. Faleminderit, jeni shumë të mirë. Faleminderit.